60% e Amerikanëve mbështesin punën e bërë deri më tani nga presidenti Joe Biden dhe veçanërisht trajtimin e pandemisë së koronavirusit. Mbështetja e publikut u konstatua pas një sondazhi të rritë të nga agjencia Associated Press dhe qendra për kërkime të çështjeve publike. Në një moment polarizimi të thellë politik në Shtetet e Bashkuara, mbështetja për presidentin Biden shtrihet përtej linjave partijake. Në të rësi, 70% e Amerikanëve mbështesin mënyrën se si presidenti po lufton pandemin, duke përfshirë këtu edhe 24% të Republikanëve. Me gjitha të Biden përbalet ende me shumë skepticizem nga Amerikanët për ekonomin, e cila është goditur rënd nga pandemia. 55% e qëvetarve të pëtur mbështesin qasin e presidentit Biden da i ekonomis dheri më tani, dhe 63% thonë se ekonomia e vendit është në gjendit të dobet si pas sondajit të asosjetit pres. Republikanët mështesin më pak Bidenin për punën e ti për ingritje në ekonomisë, ku vetëm 17% janë pro-administrimit të ti fiskal. Kjo mështetje për punën e presidentit vjen pas publikimit të të dhonave të fundit për punësimin, si pas Departamentit Punës, gjatë shkurtit, u krejua në rreth 380.000 vendet reja pune, kryesisht në sektorin e hoteleris dhe targëtimit. Ekonomistët besojnë se tregu i punës do të marrë marvrull në pranver dhe gjatë verës, Ta një administrata pret miratimin nga senati të planit të rimë këmbjes prej 1.9 trilion dolarësh.